Vlora do të ketë për erë të parë një port modern mallrash dhe udhëtarësh, i cili do të shndrohet në një katalizator të zhvillimit ekonomiko-turistik të të gjithë rajonit, fal një investimi prej 15 milion eurosh të qeverisë shqiptare. Gjatë inspektimit të fazës së parë të punimeve, Kryeministri Edi Rama theksoi se me ndërtimin në hapësirat e portit, edhe të një port jatesh, do të rritet ndjeshëm fuqia tërheqëse e Vlorës si një qendër turistike. Dullomarja fatikisht vazhdon. Po. Dhe këtu ka një zonë që është port jatesh, dhe vazhdon pastaj ikën drejt Sotës. Po. Rama i shoqëruar nga drejtori i përgjithshëm i Fondit Shqiptar të Zhvillimit Benet Beci, inspektuan nga afër ecurinë e punës për rrugën transballkanike në qytetin e Vlorës. Në bisedën me ekspert të punimeve, Rama kërkoi të i kushtohet shumë vëmendje cilësisë dhe standardeve të këtyre punimeve. Do ta bëni me cilësi maksimale këtë pjesë, sepse kjo është hyrja e re e Vlorës. Okay. Dhe këtu duhet të ketë çdo gjë me standarde europiane. Hyn në qytet mesetar turistik. Trotuarët duhet të jenë perfekt, ndriçimi duhet të jetë perfekt. Aktualisht po vijojnë me intensitet punimet drejt finalizimit të segmentit rrugor me gjatësi rreth 1.4 km, i cili lidh rrugën transballkanike me superstradën Fier Vlorë, një investim me vlerë rreth 346 milion lek. Infrastrukturës rrugore të qytetit të Vlorës i ushtua edhe një rrugë re, rruga e cila nis nga bashkia e Vlorës deri në spitalin e qytetit, me gjatësi rreth 1 km, është investim me vlerë rreth 59 milion lek. Kjo rrugë tashmë e përfunduar është e gjerë 6 metra dhe ka një kursi emergjence prej 3 metrash. Ajo është zgjeruar dhe e pajisur me të gjithë sistemin e tubacioneve për kanalet e ujrave të bardha, me stola, si dhe e pajisur me sinjalistikën e duhur dhe gjelbërim.